Amund është me atë rekë mësa është numri i studentve që para qitë të agjensionimit. Numri studentve është dikun 120 dhe 150, pasi që ne edhe numrin e kemi të kofizun, cilët kemi drejt me i pranu. Cilat kushtet të në përcu studentëve për me qenë pjesë e programit tonë? Për me qenë pjesë e programit tonë, studentit do të me qenë i regjistru në fakultet, me qenë student tani, gjatë pushime semestrale, edhe pas pushime semestrale me i vazhdu studimet. Do të që kjo është kushti, edhe kushti dytë është me pas një hori gjuhë gjermane s'pa ku nivelin bazik. So, e kanë të letë studenta për me gjithë vetëm një punë së zonë? Është pak një proces i vështirë, cilin po na vështërson ambasada e Gjermanisë për shkak termineve për vizë. Do të thotë na jemi organizuar partneri i shtetëror të punës Gjermanisë për ndërmjetësimin e studentëve për punë sezonale në Gjermani. Për me shku studentët në Gjermani ekzistojnë dy mënyra. Njëra është përmes ndërmjetësimit direkt nga enti i punës, pra studentët aplikojnë tek ne i bëjmë një përzgjedhje paraprake dhe i dërgojmë dokumentet e tyre në Gjermani te enti i punës dhe enti i punës e ka për detyrë mjau siguruar një vend punës atje. Kjo është punë e fatit se jo për gjithë mundet më gjithë, mandej është kriteri edhe gjuha, ata që e flasin gjuhën më mirë i kanë shanset më të mira mund ndërmjetësu. Është mënyra tjetër që dikush mundet vetë, me siguruar një vend punës ka antar të familjes apo shoqëri dikon në Gjermani. Dhe nëse gjenë vetë punën, atëherë pundënësi e kërkon studentin të enti punës, është procedur pak me letë, se kjo punë mundet më ndodhë ma heret, edhe terminet për viza e në matë leta. Terminet për viza në ambasat po jënë të kufizune, se dim sakt që sa i marin, po në qofë se studenti aplikon gjatë mujit shkort, marrë, dirim prellë për termin, e siguron një termin edhe mundet më shku veres, po në qofë se tek në fund majt aplikon për një termin atëherë, po është e pa mundur se punëzinen vendet edhe mandej ambasada nuk po ka kapacitetet mjaftushme për mi realizu gjitha kërkesat edhe neve nga kanë dodhë që nga kanë bedë mbitë edhe të student me lejet punës ndorë pashku për arsye se i kanë marrë lejet e punës në fund majit dhe tek atëherë është bo kërkesa për termin dhe ambasada e ka këty përgjigjen që s'kemi mundësimi mundësu termin asë njërit dhe kanë me gjithë pashku. Edhe punëzin si ka me duke i prit, ka me shumë keq, se të dhe është një numër i madh. Edhe studentët kanë mirë pashku për shkak të terminit. A është arsyeja veç e terminit, apo ka në arsye tjetër që refuzon vizën ambasada? Ambasada po e refuzon vizën në qoftë se studentët nuk janë student aktiv, që një kohë gjatë s'kanë kry provime, atëherë refuzohet viza, nga një herë dhe nëse dyshon që personi nuk dhe në Kosovë, për ndryshe nëse plotësohet dokumentacion e ashtu si që kërkon ambasada, dhe zakonisht ipën vizën nga ambasada. Ka ndonë në student që ka shku prej Overbookës, mos më në këtë? Jo, ne nuk kemi informata që ka ndonë, s'na ka lajmëru. E dim që gjithë studentit ju në këthy edhe në gjatë këshillimit, gjatë pranimit, dokumenta jo bëjmë gjithëve mi dje, që duni pa tjetër mu këthy, sepse studentit kanë drejt vetëm 3 muaj me nejtë Gjermani edhe me punu, është e kufizunë në dësët 90 ditë, dhe ata e në të obligun më këthy në Kosovë, nëse dojnë me shku prapë në Gjermani, atër du të me gjithë rrugën legali për me shku prapë, se nëse rinë që ndrojnë ilegalisht atje dhe ke mundet me pas pasoja për ta. S'kemi informata që kanë daj dikur. Më shumë të rrëgu me cilat vene një arritë bashkëm, me cilat shtetë e bashkim të nukle? Na këtë marveshje kemi vetëm me Gjermanin, dhe sot vetëm me shtetën e Gjermanis. Falem dhe të që? Falem dhe të juve.